Në Shqipëri nisi sot për herë të parë punimet Asambleja Parlamentare e NATO-s. Sesioni i saj paraprin takimin të nivelit të lartë të krerëve të shteteve dhe qeverive në Varshavë në fillim të korrikut. Për këtë arsye në fokus të asambles janë sfidat kryesore me të cilët përballet sot NATO, që nga terrorizmi, konflikti në Irak dhe Siri, emigracioni apo çështjet e armëve të shkatrimit në masë dhe raketat. Në ditën e parë megjithatë një vend posaçëm zun diskutimet lidhur me Rusinë, përballja me politikat e këtij shteti si dhe ndikimi këtyre politikave në Ballkan. Të ndjekim në vazhdim korrespondentin Armand Mero. Mbi 260 parlamentarë të vendeve anëtare dhe partnerët e NATO-s u mblodhën sot në Tiranë për të diskutuar rreth sfidave me të cilat përballet alianca, që nga ato ushtarake te ato politike. Presidenti i Asamblesë, kongresmeni amerikan Michael Turner, shpjegoi se asambleja do të trajtojë shumë nga çështjet që do të jenë pjesë e takimit të nivelit të lartë të Varshavës, që nga mbrojtja me anë të raketave dhe forcimi kapaciteteve të aleancës te çështjet e buxhetit dhe ato të sigurisë. U bë kohë që kur Rusia ndërhyri me aneksimin e Krimes, marrëdhëniet me NATO-n janë të tendosura. Presidenti i Asamblesë Turner deklaroi se Rusia e sheh NATO-n si kundërshtare dhe se për këtë duhet parë se si NATO do të merret me këtë kërcënim, të njohë gamën dhe natyrën e këtij kërcënimi dhe të denoncojë deklaratat e Rusisë edhe për përdorimin ndoshta të armëve bërthamore. NATO, theksoi ai, duhet të rishfaqë veten e të sigurojë aleatat e saj në lindje. Kongresmeni Turner tha se Shtetet e Bashkuara kanë propozuar kohët e fundit katërfishimin e fondeve për praninë e NATO-s në Europë. Edhe pse Shtetet e Bashkuara po bëjnë më shumë, partnerët europianë gjithashtu duhet të bëjnë më shumë si një përgjigje në rritje, pasi bëhet fjalë për stabilitetin e Evropës, nëmbizoi ai. Tema e Rusisë thuajse dominoi punimet në Komitetin e Politikave, ku një vëmendje e veçantë ju kushtua ndikimit të saj në Ballkanin Perëndimor. Ministri i Jashtëm Shqiptar Ditmir Bushati u shpreh për nevojën e një bashkëpunimi të strukturuar mes Bashkimit Evropian dhe NATO-s në rajon, duke qenë se këto janë dy aktorët kryesorë të cilët shtrijnë rrezën e veprimit dhe influencës në Ballkanin Perëndimor. Fola gjithashtu për nevojën për një politikë konstante për të reduktuar praninë e influencës së aktorëve tretë që kanë ndikim gjithashtu në ambientin e sigurisë. Le mos harrojmë që flasim për Ballkanin Perëndimor dhe ka një influencë të aktorëve të tretë në këtë rajon, të cilët jo domosdoshmërisht ndajnë të njëjtat vlera dhe objektiva me familjen tonë përbashkët euroatlantike. Ish presidenti shqiptar Recep Tayyip Erdogan prezantoi një studim të zgjeruar të ndikimit rus në Ballkan. Sipas tij, politika ruse në rajon është mbështetur në disa elemente të tillë si panslavizmi, gjuha, arsimi dhe feja. Së dyti, kjo politikë, tha ai, është mbështetur duke përdorur vështirësitë ekonomike, si dhe investimet në energji e infrastrukturë për të rritur dominimin e vet, apo dhe fuqizimin e influencës, duke shfrytzuar korrupsionin e rishfetet. Zoti Medani tha se Moska ka ndikimin më të madh në Serbi, Bosnjë, më pas në Maltezi e Maqedoni dhe ndikimin më të ulët në Shqipëri dhe Kosovë. Ish presidenti shqiptar shpjegoi se ka patur një rikthim të interesit rus në Ballkan në dekadën e fundit, ndërsa shtoi se vonesat në procesin e zgjerimit të Bashkimit Evropian kanë krijuar mundësi të reja për Rusinë për të krijuar avantazhe të reja në të gjithë rajonin. Procesi i pranimit në BE duhet të përshpejtohet, tha ai, duke shtuar se është e vështirë për Rusinë, veçanërisht në këto kohë të vështira ekonomike, të konkurrojë me investimet evropiane dhe shkëmbime tregtare. Duke folur për zhvillimet në rajon, ish presidenti shqiptar vuri në dukje se ekziston tendenca e deformimit të demokracisë në disa vende të Ballkanit, prandaj sipas tij një trysni dhe një fokus i ri i shtuar i Shteteve të Bashkuara në rajon do të ishte i mirëpritur. Rusia sipas tij kërkon që përmes rolit në Ballkan kryesisht të konfirmoj veten si një lojtar i rëndësishëm, por kjo nuk duhet të zbe vëmendjen e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara, theksoi zoti Mejdani. Për zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.